Horoskopi ditor e diel, 8 janar 2023. Dashi. Ata që janë një lidhje, sot do të kalojnë çaste të lumtura gjatë kësaj dite dhe do të preferojnë të kalojnë çdo moment të lirë pranë atij që dashurojnë. Beqarët duhet të tregohen akoma më të duruar në mënyrë që të gjejnë personin më të përshtatshëm. Financa do të jenë delikate për shkak të shpenzimeve të konsiderueshme që do të kryeni. Kjo ka rrezik të u shkatëroj rënjësisht. Demi. Do të bëni edhe sakrifica sot ju të dashuruarit vetëm e vetëm që të ruani një ambient sa më të ngrohtë në jetën tuaj në çift. Beqarët do të kalojnë momente të këndshme me një person dhe do të jenë gati të fillojnë me ta një lidhje serioze. Në planin financiar mos kryeni shpenzime të pamenduara sepse situata mund t'ju dalë të rësisht jashtë kontrollit. Më pas nuk do të ketë më kthim prapa. Binjakët. Priten disa probleme të vogla sot mes jush dhe atij që keni në krah dhe shkaku janë paratë e përbashkëta. Mundohuni të flisni qetësisht dhe të gjeni zgjidhje. Beqarët do të jenë të pavëmendshëm dhe nuk do të përfitojnë aq sa duhet nga ftesat që do t'ju bëhen. Në planin financiar gjendja do të jetë më e mirë se kur më parë. Do të kryeni edhe ndonjë shpenzim më shumë. Gaforia. Do të tregoheni shumë realist gjatë kësaj dite ju që jeni në një lidhje dhe do të hithni hapat e duhura në jetën sentimentale. Beqarët do të jenë konfuz dhe nuk do din çfarë hapash të hedhin. Tregohuni të kujdesshëm. Gjendja e financave do të mbete delikate, sidomos nëse shpenzoni shumë amaramënse. Qëndroni gjatë gjithë kohës me këmbë në tokë. Luani. Mos e kritikoni në çdo çast partnerin tuaj sot, sepse ai nuk do të jetë në humorin e dur dhe do të ndihet keq. Beqarët do të bëjnë të pamundurën për ta tërhequr pas vetes dikë, mirë po nuk do të arrijnë dot në këtë qëllim. Gjendja financiare do të jetë gjatë gjithë kohës e mbrojtur. Do të kryeni të gjitha shpenzimet e nevojshme dhe gjendja do të vazhdojë të mbetet e mirë. Virgjëresha. Nëse nuk bëni pak më tepër lëshime në jetën tuaj në çift sot, ka rrezik që marrëdhënia së krijuar t'i vi fundi. Mos e prishni me dorën tuaj gjithçka që keni krijuar vet. Beqarët do të jenë shumë ëndërimtar dhe nuk do të arrin dot të gjejnë një person që do t'ju përshtatet në çdo pikë. Në planin financiar do të keni probleme serioze për shkak të pamaturisë të treguar së fundmi. Peshorja. Qetësia do të mbizotrojë në çdo moment sot për ju, që jeni në një lidhje. Kjo do të bëjë që ju të flisni më tepër me atë që keni në krah dhe t'i sqaroni të gjitha problemet. Beqarët do të qëndrojnë gjatë gjithë kohës me miq të ngushtë dhe nuk do të ndjejnë as pak nevojën e dikujt tjetër. Planetet do t'u qartësojnë mendimet në planin financiar dhe do t'ju bëjnë të hidhni hapat e duhur. Akrepi. Tregoni të hapur dhe bujar sot ju që jeni në një lidhje sepse përndryshe mund të keni ndonjë tronditje. Ata që janë beqar nuk do të ndihen shumë të sigurt për hapat që duhet të hedhin dhe do të preferojnë të qëndrojnë gjatë gjithë kohës vetëm. Yjet do t'ju japin një thik me dy presa në planin financiar. Mundohuni t'i kufizoni sa të mundni shpenzimet sepse problemet do të jenë serioze më pas. Shigjetari. Ditë negative do të jetë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Do të keni probleme me partnerin dhe nuk do të reshtni se e kritikuari atë. Beqarët do të jenë gjatë gjithë kohës të mërzitur dhe nuk do të pranojnë për të dalë me persona që kërkojnë të joshin. Gjendja e buxhetit nuk do të jetë e keqe, megjithatë, duhet të mendoni dhe për të nesërmen. Hiqni disa para më njanë, sepse do të keni me të vërtet nevojë. Bricjapi. Do të keni ide shumë të qarta sot në jetën tuaj në çift dhe do të hithni hapat e duhur. Gjithçka do të jetë më ndryshe se disa kohë më përpara. Beqarët do të realizojnë takimin e shumë pritur dhe do të fillojnë një lidhje të qëndrueshme me personin që do të pëlqejnë. Edhe pse fati do të jetë me ju në planin financiar, është mirë të mos kryeni shpenzime të konsiderueshme. Ujori.
mos e provokoni në asnjë moment partnerin tuaj sot, sepse ai nuk do të jetë në humorin e dur dhe do të mund të lindin mos marveshje të mëdha. Beqarët duhet të njihen mirë me personat që do të takojnë për para se të hedhin hapin vendimtar. Sektori financave do të mbetet i qëndrueshëm në çdo moment. Keni mësuar nga gabimet e së shkuarës dhe do të dini sa para të shpenzoni dhe sa të hiqni më njanë. Peshqit. Ditë të jetë e vështirë do të jetë kjo e sotmja për të gjithë ata që janë në një lidhje. Për shumë gjëra nuk do të merreni vesh me partnerin dhe nuk do të kenë të rreshtur mosmarrveshjet. Beqarët ka mundësi të bien kokë këmbë në dashuri me një vartësinë e tyre. Për financat do të jetë ditë e begat. Do i organizoni me kujdes ato para që keni dhe do të dini sa para të shpenzoni.